Një ditë pas së rregjës së koalicionit opozitar për postin e kreut kuvendit, që i hap rrugë zhbllokimit të krizës në Kosovë, brenda Partisë Demokratike po diskutojnë emrat për këtë. Mediat Kosovë shkruajnë se Hajreddin Kuçi do të jetë përfaqësuesi i PDK-s. Tashmë partitë në koalicionin opozitar janë zotuar që të mbështesin çdo kandidat që propozon PDK-ja. Zgjedhja e kreut kuvendit Kosovës i hap rrugë nisjes së negociatave për formimin e qeverisë. Pavarësisht faktit se opozita ka hequr dorë nga kreu i parlamentit, ajo synon të marrë drejtimin e shtetit Kosovës. Në komunikatën e lëshuar pas takimit, koalicioni LDK-AAK Nisma e Vetëvendosje theksojnë se ai koalicion që përbën shumicën parlamentare duhet të marrë dhe drejtimin e qeverisë. Që për zgjedhjet e 8 qeshorit, klasa politike në Kosovë, pavarësisht negociatave, nuk arritu të formojë institucionet dhe qeverinë.